Siç flemashtu dhe zgjohemi, Luizi ndan me ndjekësin momentin e ëmbël me vajzën e tij. Këngëtari Luizi i ka ndarë me ndjekësit e tij në Instagram një video të ëmbël me vajzën e tij Luna Marie. E vogla është zgjuar nga gjumi me zërin e ëmbël të bajt saj, i cili po i këndon në shtrat teksa Luna, duke që po e dëshironte dhe dëgjonte shumë mirë muzikën. Siç flem kështu edhe zgjohemi ka shuar këngëtari krahas videos të tij me të vogël, duke treguar se Luna e merr gjumin me muzikën e tij.